Refugjatët kanë gjetur një tjetër rrugë përmes Ballkanit për të mbritur në vendet e Evropës perëndimore, destinacioni i tyre i përhershëm. UNHCR-ja njoftoi hapjen e një korridori të ri tranzit në Bosnjë, pas masave energjike që u morën kohë më parë për t'i bllokuar të ardhurave lëvizje nëpërmjet Greqisë, Maqedonisë, Serbisë e Hungarisë. Tani nga Greqia ata nisën drejt Shqipërisë, Malit të Zi, Bosnjës e Kroacisë për të mbritur në perëndim. Plot 3.000 vet kanë përfunduar gjatë 4 muajve të parë të vitit, nga 10.000 që vërshuan gjithsej si vjet drejt Greqisë, një nga vendet kryesore hyrëse krahas Spanjës, Italisë dhe Bullgarisë. Numri i refugjatëve që kanë hyrë në Bosnjë u rit ndjeshëm gjatë muajit prill, duket për shkak të përmirësimit të motit. Javën e fundit ka pasur edhe lajme për incidente dhe kesh trajtime të tyre nga autoritetet bosnjake. Aqsa OKB-ja u detyrua të bëjë thirrje për trajtimin e tyre me respekt dhe dinjitet. Shumë bosnjakë vuajnë dashur vetë të largohen dikur e këtë duhet të sjellin ndërmend me ata që sot përballen me një fat të ngjajshëm. Tha në një konferencë për shtyp Farhan Haq, ZDN-s si sekretari të përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara. Ditë më parë, raportet në media treguan se Mali i Zi po shikon mundësinë e ngritjes së barierave fizike në kufirin e tij me Shqipërinë. Si mund të ndodhë kjo? Nuk dihet. Por zyrtar malezis flasin për ngritjen e gardeve me tela, si ato që kanë ngritur Hungaria në kufit me Kroacinë dhe Serbinë.